إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله أما بعد الله عز وجل افالندرم بريتي فالدن ديم كركم Salavatat dhe salamat i adërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë dhe madhërojmë dhe lartësojmë Allahun subhanahu wa taala për mirësitë dhe begatitë mëdha që na e ka dhuruar dhe dhuntuar, në veçanti për mirësinë dhe begatinë e Islamit, për të cilën duhet vazhdimisht të pandal falëndëru Allahun subhanahu wa taala. Ndalemi sot në shkakun e mallkimit, sepse Allahu Azza wa Jall i mallkoi Beni Israilet. Allahu Subhanahu wa Taala në suretul Maida përmend se ai i ka mallku, i ka vënë lanet, që do të thotë largim dhe privim nga xheneti Allahut Azza wa Jall. Kjo është mallkimi, lanet do të thotë Allahu me të largu dhe me të privu, me të ndalu që ai me të bëjë ti rahmet. E kur Allahu dikan e mallkon, e privon nga rahmeti i tij dhe i ndalon mëshirën e tij absolute, nuk ka kush e bën rahmet atë dhe nuk ka kush e shpëton nga dënimi i ashpër dhe i vrasht i Allahut subhanahu wa taala. Dhe tregon vim dhe në vazhdim shkakun e këtij mallkimi. Thot Allahu azza wa jall: kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Thot ata bani israilet nuk e ndalëshin njëri tjetrin nga të këqia që i bënin. Nuk urdhëneshin të mirë dhe nuk thëshin se kjo është e keqe. Lebi se ma kanu je falun e sa keqë që bënin ata. Thot Ibni Kethiri, rahmetullah alej, thot Beni Israelit e kam pas zanat dhe tradit, që kër e kam pas dikan të bën një pun të keqe, i kam thonë njerë mos se kështu nuk ban, e nësa ajtë të nese me në ka bo apet, se kam pas problem me netë bashk, me hongë, me pi e me kesh, e me vazhdu jetën, thuse s'ka ndodhë kur gjo. Thuse s'ka ndodhë kur gjo, a e keqja po vazhdon, ata po heshtin ndaj kësaj të keqe, duke mos vazhdu ndalimin ndaj të keqes dhe urdhërimin në të mirë. Thot për nga mbejri sallallahu alaihi wasallam, methelul ka imi, ala hududillaj, wal waqi fiha, ke metheli kaumin istehemu ala sefinetin. Hadithin që i transmiton Imam Bukhariu në sahihun e ti, thot shembulli besimtarëve është kështo. Besimtarë të cilët thënë, të cilët i largon të keqës dhe afron të mirës, e disa të tjerë të cilët bëjnë të këqia, thot shembulli të mirëve dhe të këqive është sikur se një popull që ka hip me një anije me ustu. E thot, ata të mirët janë nalt në anije, e ata gjunahëshart janë poshtë. E kër ju pijet ujë, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hipin nalt, kërkojnë ujë nga ata që janë nalt. E thot njëtit prej ditve ju kujtohet atimve që janë poshtë dhe e thënë njëri tjetrit, po e bëjmë një birë që to, edhe po e marrëm i hazër ujë na, pse me hip nalt me lipta ata. E thot shembulli i mos ndalimin ndaj të keqës është kështu, kur ata nalt kanë me leju që çdo kush të bën birë në Islam si tim tekët, të jep liri vetvetes si ka qef, e na të mos ja ndalojmë atë të keqe, thot nëse ata e lejojnë, të gjithë kanë mu fundos. Se njoni ban një birë këto, a tjetëri ban një birë këto, njoni ban një haram këto, tjetëri ban një haram këto, e na mshel sytë, thot gjithë anija do të fundosët. Kështu edhe vjen shkatrimi, kështu edhe vjen e keqja. O vëllezër, shembo dhe është shumë konkret, për na besimtar ta kuptojmë se ndaj të keqës nuk ban një mshel sytë, dhe të keqës duhet të themi të keqe, e të mirës duhet të themi të mirë, e të vazhdojmë hiç pa ndalë kështu, e jo të bëm të bëhemi si jahudit që njerë e thëjnë keq edhe mos ju intereson pëse vazhdojnë e keqe edhe më tutje. Na jemi musliman umet i përbetumi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kështu dhe kemi mitin dhe shpresën se kina me dhonë jetën deri në fund, kina me jetu në këtë formë që ta urdhërojmë në të mirë njën e tjetëve, të ndalojmë nga e keqja. E keqja që du me përmendun sot këto është e keqja që lidhet me dejuzblëk, që është e hatashme dhe rezikshme, ku thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, dejuzi nuk hin në xhenet. Nuk ka xhenet për dejuzin.
e Dejuzin e ka përmend pejgamberi sa sem se është njëri i cili nuk ka xhelozi për namuzin e vet, për nderin e vet, i cili heq as pak si intereson pse gruaja e vet del keq prej shtëpisë. Dhe këto, sidomos në këtë zaman në kohën e pushimeve, që shkon dhe zhveshet para burrave të huaj, edhe hiç pa marrë dhe turp dinarin që e fiton me halal, shkon dhe i blen bashortës së vet tesha të mbrëmshme që ajo të duket e zhvesht para burrave të huaj. Neve na vjen keq. Na vjen keq që të themi por kjo është dejuzdhëk, dhe kësaj i ka thonë dejuzdhëk Rabbul Alemini para se t'i tham unë ju para juve këtu në këtë moment. O vëllezër, deti është e mirë e Zotit. Pushimi është nevojë fiziologjike një njeriut. Por të mirën e Zotit dhe pushimin që është nevojë dhe që ka leje prej Zotit, me shëndrun haram, me ngjyna edhe në dejuzdhëk dhe me privu veten nga xheneti, me meritu mallkimin e Allahut, besimtari kësaj si jep leje. Besimtari kësaj nuk jep udhë dhe fillon që të rëdhon në të mirë dhe të ndalon nga kjo e keqe. Por askush nuk ka të drejtë ta justifikon veten dhe të thotë unë ju kam thonë njerë dhe nuk ju tham më. Audhu billah për do babalar, të cilët ndoshta janë fetar, ama jep udhë bije se vet dhe birit të vet që ai të shkon në pushim. Pushimi nuk është haram, deti nuk është haram, ama ashtu siç na e bëjmë të zhveshur lakoriç e tollovira, të zhveshur burra e gra para njëri tjetrit, apo burra me burra të zhveshur ku na duk, ku ju duket aureti, ku shplohen pjesët e turshme të tyre, kjo është haram. Unë nuk di me çfarë imani dhe çfarë besimi një musliman që ka thonë shahadetin ja lejon bashortës së vet që të zhvishet para burrave të huaj, la ilaha illallah. Çfarë imani, çfarë musliman që me leju bashortës së vet me shku, me dal lakoriç para burrave të huaj, me arsyen se deti është e mirë e Zotit, me arsyen se kemi nevoja shëndetësore. Këto janë nevoja shejtanike, këto janë nevoja djallëzore që besimtari nuk duhet me aliju vetë vetës. O vëllezër, këto të mirat që na i ka dhonë Zoti, na nuk ban mi shëndru që Allahu shkaku i atimve të na ban azab, e të na ban lanet, e të na mallkon. Por se të mirës du të mi thonë e mirë, por të keqës du të mi thonë të keqë. Dhe këtu u dhej dhe drejtoj kritikat për do besimtar, të cilët nga turpi që e bëjnë, elhamdulillah që kanë turp, ama nuk mi afton kaq. Kur t'i thush se pseve ki shku në filan vendin se haram është kjo dhe zban, a i thotë hoqë, me një qosh isha une. E py tjetën e dhaj me një qosh, 4 ori i ka 4 qosha, së mundet mi pas 100 qosha. Si cëllë me një qosh, po thot. Kjo është mirë që tërpronë, se e dinë se është gjuna, ama nuk jafton me kaq. Ato duhet të timve qoshave me vavundun nga një x dhe të largon nga jo. O vëzër, Wallahi, dhe juzi s'ka me hinë gjenet. Wallahi, thumë me wallahi, besimtarit si alejon bashortës e vetë, pak që ka iman në zemrën e vetë, medalje gjvesh para burave të ujë. Wallahi, thume wallahi, qëto babalar të juve, qëto agjilert, që i kritikoj pse heshtin dhe të keqës, pse e vlat të vetë i lejen kështu me bo, ta dini se këta kanë zirë pushk, kura konë puna në derit e namuzit. Për një kimet flokës këta kanë ditë me bo, shumë belat madhe. E ju të cëtini djemë të atimve, nipa të atimve, me ardhën këtë deregje, wallahi pale ju shmasht. E pa tolerush mosh, neve s'na ka hi e kjo. Na nuk e kemi zanat kështu, s'kemi kësi morali, kësi nderi. Na s'kemi marrë kështu shembull dyrë, nek nga gjyshtë të tonë, nga pleqët të tonë. Sëpse ata se kanë ditë qka është deti, qka është haram, qka është mu gjvesh grua. Ata për një kimet flokës kanë ditë me bo belatë madhe. E jo me nxerë, me qefin e vetë, me parën e vetë, me lirin e vetë, namuzin e vetë të gjveshtë. Edhe qka është fatkecia më e madhe, që i konsultojshë atë disa njerës për me folë për këtë temë. Qka më thëshin, lena ohët se e dina ta më mirë, mos folë se kimu këtë shkuptu, s'ka këtë shkuptim këto, na jemi me një anije bashkë, nëse i lomë vlazit e tonë me përfundu ata poshtë, së shpejti edhe neve në alkome në ardhë rendi. Nuk banë askush me esë dhe të keqës, nuk banë askush me esë dhe këtyre dukurive, që me leju, që me leju që nderi dhe namuzi i muslimanës mu marrë në përkom.
E njëjta vlen edhe për burrat që e kanë haram me shpluar vretin para burrit tjetër. Që disa arsjeton me këtë arsye, e le bashkëshortën e vetë shtëpi, e ai shkon dhe i kullot sit aty ku se ka vendin. E thot burra imi konkret, e dim na, s'kimi rapi hon, e dim sa ka veç burra atje. Dhe arsetot me këtë arsye, edhe ti e ki haram ani se e burr, me shku mu gjvesh para burrave të huj, dhe me këshirë namuzin e huj. O vlezër, kjo është udhtimi që s'bashkë kemi marrë na. Udhtimin për në xhenet me lejnë Allahut Azza wa Jall. Gjithë së bashku kemi hip në këtë hanie. Dhe na du të abartim gajlën e njëri tjetrit dhe të akshilojmë njëri tjetrin e ati që ka ram këtë belan dhe në këtë prof, që ka ram këtë haram. Na s'du të me fundos fundetit, por se kapim përdore dhe themi hajde vlaj jem largon nga këto se kjo është haram dhe Rabbul Alemin është iznum me ti. Lusë Allahun Azza wa Jall që vlezrit e ton t'i udhëzon, t'i run nga ky sherr, që t'na erun namuzin dhe nderin, që vlezrit e ton që kam bo këtë gabim këtë vit të pendon sa më shpejt, ata që kam bo një jet të pendon dhe të më shkojnë në dejti, të arruin nderin e vet dhe namuzin e vet, e të mundon që të gjojnë alternativa halal, ku është i knaqë Rabbul Alemini. E kullu ka unë i hadha wa stakfirun Allah e li wa lakum fa stakfirun innehu huwa al-gafuru rahim.